Nata e dytë e festivalit të 54 mbar kombëtar të fëmijëve është kthyer në një skenë jo vetëm e këngës, por edhe e valleve tradicionale e moderne. Përveç 10 zërave të vegjël që performuan me këngët e tyre, në skenë u ngjiten edhe dy grupe vallesh. Gjatë festivalit ra në sy performanca e grupit House of Arts, të ardhur nga Korça, të cilët performuan valle tradicionale, gjë të cilën e vlerësoi së tepërmi edhe regjizori i këtij spektakli Osman Mula. Më pëlqeu shumë dhe grupi valleve, sidomos dhe kjo vallja e Korçës, e cila soli një blok shumë të bukur të edhe valles të kolonjës, vajzave, po edhe valleve të tradicionale korçare, dhe i dha sharm, i dha lezet. Ne pam një festival bajagi të mirë. Natyrisht kërkesat janë gjithmonë në rritje, vitin tjetër është 55-ti, duke kënë edhe festival jubilar, i bjen detyra e madhe që të kujtojnë të gjithë ato që janë marrë me festivalet, me inisiator direkt që janë marrë që e kanë themelu festivalin, si që është edhe festivali Kërkësën Radio që është jubilar. Gjatë dy netëve të para në skenën e festivalit janë shfaqur respektivisht nga 10 këngë, ndërsa nata e tretë do të jetë një përmbledhje të gjitha performancave të festivalit. Nata finale pritet të sjellë në qytetin e Shkodrës mjaft surpriza të këndshme për ardhdashësit.